Gjimet, që u bë, para disa vitesh, pra nga 180 ndërmarje, të cilat u agreguan në 57, sërish performanca e ujësjellës kanalizimeve në gjitha bashkitë vazhdon të mbetet e dobët. Të gjitha shifrat që ne kemi dhe ju sërish i keni parasyve pasi në shumicën e rasteve performanca është e vetë deklaruar nga ju, janë shifrat e cilat nuk përputhen me shifrat e investimeve në ndërmarje tuaja. Sot që flasim, 39% e ujësjellës kanalizimeve furnizojnë me më pak se 10 orë në ditë. 28% e ujësjellës kanalizimeve ka një nivel të humbjeve mbi 67%. Dhe do ndaloj vetëm një moment këtu për të thënë një fenomen i cili për ne është mjaft shqetësues, që në ato ujësjellësa ku ne vazhdojmë dhe investojmë, duke mos i përmendur me emra, pasi nuk janë pak, ne kemi patur edhe rritje madje të humbjeve. Pra, ndërkohë që investohet, të rritet përqindja e humbjeve ose ndryshe e quajtur e ujit të papaguar. Dhe uji i papaguar, siç ju e dini, është ajo sasi që vidhet në rrjet ose që humb për shkaqe teknike. Dhe duke u përballur me këtë fakt, në një lindje e drejta, të mendojmë që këtu ka një keq menaxhim nga ana e drejtuesve të ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve. 50% e ndërmarrjeve të ujësjellës kanalizimeve arkëtojnë më pak se 70% të faturave. Në 34 ndërmarrje, dhe pse janë investuar në total 130 milion euro në dy vitet e fundit, 2019-2020, humbjet, siç u thash, raportohen të janë rritur. Detyrimet e energjisë ndaj OSHE-s thellohen çdo vit me 2.5 miliard lek. Dhe ky është një fakt i pandryshueshëm. Sot, të përballemi me krizën energjetike, zëri i parë që del në debitet e këshia të operatorit të shpërndarjes janë ujësjellësat. Dhe çfarë është diçka që na shqetëson më shumë, është që nuk shikojmë asnjë mënyrë mitigimi se si ujësjellësat në të ardhmen do të paguajnë debitet e prapambetura dhe ato që do krijojnë për t'u netuar. 42% e ndërmarrjeve kanë më pak se 5000 klientë, duke mos justifikuar ekzistencën e tyre. Problematika me licencimin e ROU-s, që ne kemi diskutuar me drejtorët e çdo ndërmarrje, vjen si pasojë e mungesës së përmbushjes së kritereve nga secili prej tyre. Në ndërkohë, unë kam dërzuar kryeministrit të gjitha tabelat me performancën e vetë deklaruar nga ana juaj dhe sigurisht dhe të gjithë shqetësimet që ne kemi, i kam darë edhe me donatorët dhe realisht unë besoj që tashmë ka ardhur koha që kryetarët e bashkive duhet të trajtojnë ndryshe këtë çështje dhe duhet t'i japin prioritet. Faleminderit.